Që shkua baterit. Për mi aja batu far baterit, po, për mikrofon. Vesh mi japi, haj, tha, shka, tha, te Alba. Ua, po ne përrim me gjithë, maj. Po, dhe po ju po për loj, që ma kapi dorën, po. Dhe hajde po lujna bashk. Xhelozia. Po, sinqerisht, na dyja Unë i thash, bashk. Unë i thash para. Po, edhe mjafton njerë mi a bo, jo, ajo s'o më lëshojke. Mi ma bone, hajde po shkojna po pim diçka. E ti shkem Lindës, pas këtu ti shkem Lindës, trim sonte me Lindën. Po. Dhe knaqemi, ajo ma të knaqesh, O, moj. shumë është e mirë, është pozitive, o zot, veç ka të full zemrën ma knaq. Po, për zotin. Edhe Bia është e mirë. Po shumë. E ka zemrën shumë të mirë. Edhe zidi që është shumë e mirë, po pi keq kupton shumë senet. Po, nga edhe po edhe keqpërdorimi po i gjuhës. edhe po më pengon që nuk është kjo ndoshta unë me gjyku këtë pjesë, po pse ka hi momentin që se din gjuhën? Se na Edhe kena ja mu keq penalizu. përdorin tjertë. Edhe na keq përdor, a? Po, e keq përdorin E tjertë. E pe me pijen që i tha Sasa? Sasa ja tha asaj, Benita tha për ty që pive. Dhe ajo mendoj si kur Sasa i ka thënë Alba tha që pive dhe mu drejtu mu. "A, unë kam pas gjendje të vështirë." I thash, kjo nuk ka thënë pse pive. Kjo thjesht shpjegoi gjendjen. Po, pi Jo keq me kupton paragjyku. senet. Se nuk ajo tjetra tjetra ja përktheu ashtu, e kupton? Kjo ka thonë. Oh. E, po du me thonë që kur e din vetën që se din gjuhën mos hen, se s'mujna na vesh translate me të bo. Se s'kena nerva se e kena lojën mi kry. Unë e shembull, unë e hiq s'po foli. Ka një herë po, Edhe ajo vetë nuk rrin shumë pozitive, bindet shumë nga llafet e tjerëve. Bindet Se ti ishte shumë. pozitive, kënaqesh Unë e me qëto atë. kesh me Londrimin, edhe ke Alba edhe Toni, ky që po gatun. Edhe ky i këqër ke abde me habi. Edhe thash thuju, thuju, thash çifti i Venedikit, unë e këti abde, thash thuju, edhe ju menaj qëllim vish thuju, a dy s'më shke me një. Vetëm qejf me ngacmu. Edhe ju tha thuj ti, po më thash i tham, edhe thash, ju, faktikisht, ju si thash heq, se qa kom i thonë, edhe tani që ato e banit ma, dhe Londrimi, kënë se, që po di une. Kënë se po fuli, tu ja shtin gry kështë e keqe çifti i Venedikit, Bia thash nuk është fjali e keqe, çifti i Venedikut. A blen thash kuptoje këtë sanë, kjo po ndikohet shumë. Unë t'isha konë si kjo, isha largu se nuk pe kuptoj lojën, nuk po jam dijeni për san. Kjo vetë po thot, qa do të që po folni po thot, unë s'po ju kuptoj. Ma herët folke, thojke, sa s'po ju kuptoj. Tani edhe kur vetë e din që s'kupton, edhe pasaj na kthehet me të keq. Po ti a e di vetë që s'na kupton. Fiks, fiks. Bia Gjysh, tha është që shumë e ka mirë, unë diçka s'kam të fjalë të më këqija thot. për to. As unë s'kam Sinqerisht, fare. nuk Jo, kam. kam thënë tjerëve se dia ishe ti kur ju a thash. Për? I thash, ajo e ka si e ka bot kuptimin e vet, ama ajo kur flet për parimet shoqërore me mirësi, ajo i ka shumë të pastra. Ndërsa i thash disa nga tjerët e dëgjojnë Bian, e dëgjoj fjala duan ta dëgjoj me vëmendje, e shohin njëri tjetrin me sy edhe i bëjnë ironi me të qeshme. Pse? Në rast se don me i bëj ironi, mos e dëgjoj vlla, mos bëj sikur ke qejf me e dëgju. Normal. Pse me e tall ti atë? Fiks. Kush je ti ta tallësh ashtu? Njeri është ajo, njeri je ti. Mu e di, kjo është fillimi, edhe mu e di si më vjen, mu më vjen vetëm me qëndru me bë muhabet, me dashni, me qetësi, se askush s'na ka bërë realisht asgjë, e din? Sepse i fusin dramat e muhabeteve këta para kohe. Unë për shembull du me gjithë flas jetën e tyre, me i njoft. Me i kujtu momentet e qeshmes, edhe me ty, edhe me tjerët. Pse tash të merr me këta muhabete, s'du me dhën vëmendje që tani. Kot. Sti valla veç ka gjap shtjallë të shko. Më që tani i bëjnë disa muhabete, ku e di unë? Edhe akoma janë njerëzit si shpërndar. Po më pengon të femnat. Çfarë? Unë jam, unë është shumë i përkraj femnat, dhe për një me, gjysh më dhimën kur bëhem budall, me një aspekt. Pse shtrohet pyetja? Se gjysh na jena të e po Edin. Po shkon me Dolqen, po shkon me që bat emrin e Leonën. Ta afrohet edhe ty. Me raste edhe mu. Me raste. Amo na si shoqnisht, unë e Edi i kena raportet që si lloji, a di nuk ka që e këqyrim se unë e jo, për jo anës tam. Edhe diqysh dyjat s'pe kam problem. Do me thonë, sa të tjetra, edhe ajo tjetra e sheh. Do me thonë, kur po është me Dolqen, e Leona pe sheh. Edhe sa s'po reagon. Pe len Dolqen mas 2-3 ore, po shkon te Leona. Dolqe Prapë e pe sheh, A më din pe lejojnë, qysh po mujnë, s'pe kuptoj. A më din, po shumë. Po qa s'bëhet për Po, loj? qa s'bëhet. Unë s'kisha mujt, me ullë vetën. Tani ka diçka. Sa më shumë flasim për ata, që bina ata. Harrem që të binë ne. Bëjmë bomba. Çdo moment mendojmë që të binë ne. Ishte na po. Flasim, qeshim, bëjmë loja, bëjmë gjëra. Po veç janë të më dhimt, unë si famën që jam vetë, janë të më dhimt. Se dalin edhe keq në publik. Po, Apo është kupton? shumë e vërtet. Që unë qëta është të kull me. Ja, atë e ke shumë drejtë. Qëta është kam. A dhe do të pak me ditë që je famën. Po, Nëse ajo tjetra e ulti mos e ul bile. Problem. E plus pe din çiftin e personit në fjalë që është lojtar bashkë për qëtë program. Janë shumë gjëra. E unë për qëtë arsye, mas shumë të jom një big, me kallzu çfarë qike jam për një me. Se shumica e njohin Benitën mua, TikTokit, apo den mua, mua, të ushtra mua, apo den. E njohin Benitën në intervista, Benitën këngëtare, Benitën qa po dijon të fotove, të fotove. Ama jo Benitën A mu jo e Benitën, jetës. që sho Benita në përditshmëri, që e thjeshtë e mire si Anina, apo den. E që të fol me tonin, se a dull po. Kom një tha shumë fjalë të mira për ty jashtë, po tash ta po vërtetona mrena. Tani tha ty? Po. Po. Edhe a din dy që shmerë mirë. A unë e keq kuptova. Ti mendove se me ironi ta tha? Unë e keq kuptova, unë menova që ai tha, kom qysh ma bani, vesh një sekond. Kishe kom thonë fjalë të mira, qa po di. Tash ju thash unë të këqija, zi u pështjell muhabeti që aty, po kryesorja tash po ma rrok krejt. Po piceki qëtu sene se mos po dal na i sen prime, e bile i kom, I ke kështu. i kom keq kuptu. Hajde se ndodh, me ndodh në një keq kuptim prime, Po. qesh, thu, okej, keq kuptova, keq kuptohem më. Bash. Aman se njeriu e pranon edhe kur bën pa dashje gabim vetë, se Normal. s'është gjë, e din. Duhet shumë. Ah, si me ja bën. Oh my God. Moj, unë do e rregulloj tani edhe unë s'merrem më me këtë. Ja, aso. Është hera fundit. Se bukur, diçka. Shumë e lezetshme. Kasagiq. Unë s'e di çfarë do të bëj po hyrja im brenda. Për? Po hyrja im brenda. A është qaj që po menoj? Po. Apo menoj mu fut si banor, apo vish vizit? Si banor. Lugë me shku. Na? Lugë, Pse? Mendon ashtu. se s'lejon me bo lojën tënde. Po du ta mos po të nala, pëden. Që po t'jone? Unë se ndal. Po di edhe që i ki raporte tash. Jashtë. Po, ne jemi me njëri tjetrin, e kupton, po thjesht se tregojmë te publiku. Kemi pas momentet tona që jena zënë, Po, s'kena fol 2-3 ditë, Po. pastaj prap, e din? Normal, si çdo një. Ama E di më çam shqetëson se nga eksperienca e kalume, Tano, të gjithë në oborr. të gjithë në oborr, okej, s'duhesh të tani këtë moment. Hajt lep, që shtu pilojna krejt. Do ta mbyll këtë si kam këtë. O, unë s'po moj as me mshil. U zarfin ta çik. Hajt pilojna që ashtu shnosh. Ja, vetëm zarfin thash kam çik.